Selam aleikum. Kjo është Porta e Ramazanit, aktivitet kryesor i Forumit Rinor Islam në bashkëpunim me Shoqatën Edukative Vllaznia gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit, që organizohet tash 8 vite. Shportën e Ramazanit mund ta gjeni në lokacionit Muslim Market Selman Tourism. Këtë vit kemi bërë zgjerim edhe tek marketi Mirgos. Shportën e Ramazanit mund të kontriboni me 300 denar minimumi, maksimumi varet prej dëshirës suaj. Me 300 denar mbushet një pako me nevoja me produkte elementare të cilat i dërgojnë familjeve të jetimve dhe skamnorëve. Selam aleikum, faleminderit. Selam aleikum të nderuar bashkëqytetar. Forumi Rinor Islam për disa vite me radhë organizon shportën e Ramazanit. Këto jemi pranë marketit Selman Tourism Kumano. Çdo ditë mund të na gjeni që nga ora 10:30 deri në orën 19:15. Si vjet shporta relativisht është duke shkuar shumë mirë, duke pas parasysh edhe mungesën e gurbeqarëve. Jemi shumë falënderues ndaj bashkëqytetarëve, ku ato po ndihmojnë familjet të varfëra, skamnorë dhe jetime, duke u dhuruar nga 300 dhe më shumë, varësisht nga vullneti i tyre. Inshallah Zoti shpërblen me të mira. Selam aleikum.